Aktivizimi I të rinjve në jetën artistiko-kulturore të Shkodrës mbetet një nga sfidat më të mëdha, por që hapat e parë të kapërcimit të barrierave po hidhen. Me iniciativë të Degës së Kulturës dhe Shtypshkrimit pranë Rektoratit të Universitetit Luigj Gurakuqi dhe bashkëpunimit të teatrit Migjeni, u ngjit në skenë komedia Bretkosat e Aristofanit. Interpretimi brillant I të rinjve të fakulteteve të universitetit erdhi nën kujdesin e regjizores Merita Smaja, e cila për muaj të tërë punoi për kreatyre. E më të drejtë studiuesi mirënjohur I letërsisë antike Muzaffer Gjagjiu shkruan se fort rallë të gjesh në letërsinë botërore një autor, vepra të cilit të tingëlloi kaq aktuale sot 2500 vjet më parë, siç është ajo Aristofanit. Bretkosat erdhi në idenë gëzim Pukës dhe regjinës Smajës, duke u mirëpritur nga spektatorët e pranishëm që kishin mbushur sadhën e teatrit Migjeni.